Tre vite pas sekuestrimit të 22 pasurive ndaj Moisi Habilajt dhe familjarëve të tij, SPAK ka konfiskuar 9 prej tyre, ndërsa të tjerat u ka kthyer pronarëve. Vendimi u dha këtë të premte nga Gjykata e shkallës së parë kundër krimit dhe korrupsionit, ku në total janë konfiskuar 5 makina, një dyqan, një garazh, një godinë tregtare dhe një apartament. Këto pasuri sipas hetimeve të SPAK janë krijuar me burime të pajustifikuara dhe kalojnë në favor të shtetit. Ato ndodhen kryesisht në qytetin e Vlorës, ndërsa prej shtatorit të 2018-s ishin vënë në sekuestro preventive për llogaritë e hetimit ndaj Moisi Habilajve dhe familjarëve të tij të dyshuar për trafik narkotikësh. Pak ditë para masës së konfiskimit, Gjykata e Posaçme Kundër Krimit dhe Korrupsionit dënoi me 10 vite burg Moisi Habilajt për veprat penale trafik droge dhe grupi strukturuar kriminal, nga 15 vite që kishte kërkuar SPAK. Habilaj u dënua në vendin ton për ngjarjen në Babicë të Vlorës, ku u kap një sasi prej 4 ton kanabis të fshehur në një vilë dykatëshe. Moisi Habilaj aktualisht është në arrati, ndërsa është i dënuar edhe në Itali me 15 vite 5 muaj burg lënë në fuqi. Dënim që nuk e ka vuajtur ende, pasi Moisi Habilaj u arratis nga banesa ku qëndronte me mas sigurie.